Ju lutem, mos krahasonit pa krahasueshmet. Mos krahasonit pa krahasueshmet. Çfarë mund t'u them unë ju? Është e vërtetë. Po mos harro se unë jam kryetari i opozitës. Dhe nëse ti marrë në detyrë një gjykatëse delinkuente dhe mban atë vetëm për qëllime politike, se ka dosë e Lirmec apo tjetër kujt, ti damkos drejtësinë. Unë nuk mund të mos u flas të them shqiptarëve të vërtetën, më falni, Dhe nëse unë kam folë për Irena Gjokën, besoj se jeni dëshmitar, se për çdo denoncim kam nxjerrë dokumenta. Nuk kam bërë asnjë denoncim pa dokumenta. Kam deklaruar se e kam shkarkuar për korrupsion dhe e kam mohuar, kam nxjerrë vendimin për korrupsion. Kam deklaruar se është përzan nga Greqia për falsifikim dokumentash. E ka mohuar, kam nxjerrë dokumentat nga autoritetet greke që ka qenë. Kam deklaruar se ka qenë e dënuar me burg nga gjykata greke. E ka mohuar, kam nxjerrë dokumenta, ashtu apo jo? Kam nxjerrë para jush dokumentat e drejtësisë greke që e ka dënuar. Pra, kam deklaruar se ajo këto nuk i ka deklaruar në formularin e dekriminalizimit. Kam nxjerrë formularin e dekriminalizimit ku s'janë të denoncuara asnjë dhe kjo përbën krim. Kam deklaruar se kjo nuk i ka deklaruar në formularin e vetimut. Kam nxjerrë dokumentat se bën krim. Pra unë, dhe kjo mbrohet nga Altin Troplini, i cili ka hapur dosje pa emër vetëm për ta mbrojtur, për ta mbajtur në detyrë. Më thuj pak, a nuk është detyrë imja si deputet, si kryetari një partie politike të bëj publike të gjitha, a e dini që kjo që bën ajo është krim në vazhdim quhet, se çfarë bëri ajo? Kur unë solla dokumentin me vula postile të dënimit saj me burg, ajo i tha një revistë apo gazete Birn, se unë nuk kam asnjë dënim. Kjo quhet krim në vazhdim. Dhe ajo mbahet në detyrë. Po prandaj dhe njerëz, jo, shiko, atëherë, e kujt është kjo? Atë Mane Dirama. E Mane Dirama me Altin Troplinin, sepse çkusur kanë gjykatës dhe prokuror tjerë të mbajnë turpet e saj? Ose, po marr Altin Troplinin. Asnjë gjë. Asnjë akuzë. Absolutisht asnjë. Nuk i kam bërë dhe sinjeri vetës kur t'i bëj pa fakte. Po, e kam akuzuar për dosjet elektorale. 194 dhe 339. është fakt ajo. është fakt botëror, fakt ndërkombëtar. Dhe ky mercenar, ky ushtari i Merlals, që e merr në pyetje, i bën 19 pyetje dhe se pyet për vrasjen, për cilën duhet ta pyeste, ky amniston krimin elektoral. Kam paraqitur para jush dosjet. E kolegëve të tij që marrin para nga banda e Elbasanit. Aty i ka. Çfarë do të bëj unë? Ti fsheh këto? Më thoni ju mua pak, ja më thujti mua. A është detyra ime ti bëj publike këto? Dhe ky, jo që s'ka majtë qëndrim, po mendoj se do më kërcënonte po të publikoja dosjen. Pra ti fshihja unë sipas tij. Ndërkohë kur thirrri njërin prej tyre, pasi e ngrita, unë çfarë i thaj? Po shif pak ato pyetjet që i bëri i Merlalsi. Edhe uli kokën. I Merlala u akuzua për vrasje nga i pandeuri, nga i penduri i drejtësisë. Dhe ky vetëm për vrasje se pyeti dhe i Merlala i lirë. Pra, tjetër, ka katër banesa. 3 vetat, njërin kollovar tek Vjehri.
Ta në imaginoni ju, se si është në të se... Pra, unë nuk akuzoj njëri kur pa fakt. Por, natyrisht, unë s'mund të pranoj kur, akte të tilla kriminale. Dhe të garantoj ju që këto janë arsyet sepse është ai reagim, shifni pak, se si ka reaguar pas statusit tim e tjerëve me radhë apo njerëzit, që është për mua i papranueshëm reagimi, e them tu. Po, vetëm një gjë, mos mendojmë se njerëzit hanë barë. Jo. Njerëzit kanë logjikën e tyre, kanë, ama dhimbje të madhe, kanë dhimbje të tmerrshme nga mungesa e procesit ligjor. Kanë dhimbje të tmerrshme. Është mjafton vetëm kjo për të përmbysur çdo regjim. Edi Rama, pse i ka sulmuar, të lutem? Edi Rama i ka sulmuar sepse nuk arrestuan Sali Berishën. Sepse nuk arrestuan, jo këtu jemi. Kujto pak fjalën e tij spakun që e krijuam ne. Sepse nuk arrestuan Ilir Metën. Edi Rama i ka sulmuar sepse ata që i paguajnë miliona për katët shtesë ja u legalizon, kurse prokurores që zbaton vendimin e tij strikt i bën gjyqin publik dhe i kërkon të largohet. Apo gjykatësin, që mu më thanë një gjykatësin ndershëm, mëse një fare, që jep një vendim në përputhje me vendimet ekzistuese, i vërsulet si rrugaç ordiner, po. S'mu t'i thosh tjetërit të jashu, kam tonë. Pse është gjykatësa, çfarë do thotë? Të çrujtëzosh pushtetin për të shat tjetrin, je më keq se rrugaç, ta them unë. Se kur ke pushtetin, e frenon gjuhën 10 herë. E frenon gjuhën 10 herë. Po kur i vërsulësh një njeriu që bën ligjin aty, çfarë krahasimi kanë atë? Më thuaj mua këto të dyja. Ata zbatojnë ligjin, ky sulmon. Kurse unë luftoj për ligjin. Nuk sulmoju. Gjykatës pa fakte dhe pa interes publik. Nuk kam asgjë personale në këtë mes. Jo. Nuk do t'i ngatrojmë gjërat. Se nuk i shërben.